Ato që shpesh ne e quajmë det, është pamje e një plazhi të bukur, apo e një hapësire të pamatë ujë në ngjyrë të kaltër. Por deti nuk është vetëm kaq. Armiku kryesor i detit sot është njeriu, i cili me babëzinë e tij po zhduk shumë gjallësa në ujore. Gjendja në ujit shqiptar është dëshpëruese. Bregdetet duken si të braktisura, duken si ato shkretirat që kemi pa nëpër filma që s'ka asnjë lloj krijesa, asnjë lloj gjëje. Makabër, gropa, njolla të zeza në fundin e detit. Deti është një megaorganizëm, pa të cilin as toka nuk do të kishte jetë. Shqipëria është e bekuar që të ketë një dalje mjaft të gjerë në det, me një vijë bregdetare prej 362 kilometra. Një pasuri që shumë vende të tjerë e kanë zili, e që ne shqiptarve na është dhënë falas. Në det vazhdon njësoj sikur është një botë jo jona apo një botë tjetër. Mund të thuhet që jemi drejt pikës së moskthimit. Masakrat mjedisore në Shqipëri nuk janë të padëgjuara e as të rralla. Por ndërsa malet, hyjet dhe lumenjt mund të shihen me sy, shkatrimi i detit mbetet i fshehur në ujë. Diset tona bregdetare në ujore është shumë e vështirë të thuhet se sa është dëmtimi. Por ama që është lënë i lirë, i pa kontrolluar dhe i pa menaxhuar, i pa si thua ndjekur për të dënuar kush dëmton, kjo është mëse e qartë. Kjo do të thotë që dëmtimi ka qenë shumë i madh. Detin ton me vërtet kemi të bukur, po duhet dim edhe çfarë ka aty brenda. Sot, shëtima e dallgëve të detit, më shumë se frymëzimi poetik, duhet parë si një rënkim prej dhimbjes. Është një protestë e vedetit për shkatrimin që po i bëhet atij. Kjo është masakra që po ndodh poshtë dallgëve, e për të cilën askush nuk po flet. Ajo çka po i merr jetën detit është peshkimi i paligjshëm, një vrasës i eshtur, që çdo ditë po zhduk edhe gjallësat e fundit që kanë ngelur në detin që na përket të gjithëve. Ky biodiversitet që është pronë e gjithë njerëzimit dhe për më tepër në zonat bregdetare apo detare të Shqipërisë është pronë e shqiptarëve, normalisht që ka shkuar drejtën sidomos pas viteve 90. Kjo për shkak të abuzimit, sidomos që kanë kryer duke përdorur metoda të jashtëligjshme të peshkimit. Në pjesën veriore të bregdetit shqiptar, që laget nga ujërat e Adriatikut, dominon një relief fushor me plazhe ranore dhe laguna bregdetare. Bie në sy një numër i konsiderueshëm lumenjsh, të cilët derdhen në këtë det, që nga gjiri Vlorës e deri në skajin verior, në kufi me malin e zi, janë 8 lumenj që derdhen në Adriatik: Vjosa, Semani, Shkumbini, Erzeni, Ishmi, Mati, Drini dhe Buna. Grykëderdhjet e këtyre lumenjve krijojnë disa prej habitateve detare më të pasura të botës së gjallë, si në ujë, ashtu edhe në tokë. Pjesa tjetër e bregut, ajo jugore, në detin Jon,
ka një natyrë tjetër, një breg shkëmbor dhe të thellë, pa shumë lumenj që derdhe në të. Kjo e bën këtë bregdet që të ketë ujëra më të pastra, ku rritet një numër akoma më i madh speciesh. Nëse në veri kemi peshqit e zakonshëm në sasi më të madhe, në jug gjejmë specie të veçanta si korale, dateri dhe peshq të llojeve egzotike, që habitatin e tyre e kanë pranë guvave të shkëmbimve. Bota nënujore e territorit shqiptar është një pasuri e madhe natyrore që i takon vendit tonë dhe si e tillë mund thuash që është një pasuri që ndihmon ekonominë e vendit tonë. Qoftë në peshkim, qoftë në si ekosistem që i shërben një vendi, qoftë edhe si për zhvillimin e turizmit. Kjo pasuri nënujore sot po shkon drejt një azgjësimi të plot, dhe kjo jo për fajt e natyrës, po prej abuzimeve nga dora e njeriut. Ligji numër 64, datë 31/5/2012 për peshkimin, parashikon 3 kategori të llojeve të peshkimit: peshkim tregtar, peshkim çlodhës argëtues dhe peshkim për qëllime studimore apo shkencore. Peshkimi tregtar ndahet në peshkim tregtar profesional dhe peshkim tregtar artizanal. Shkelësit kryesor të këtij ligji janë kryesisht ata që ushtrojnë peshkimin profesional dhe artizanal, por ka edhe abuzues, të cilët nuk janë peshkatar, por vrasës që përdorin metoda kriminale për shfarosjen e pasurive nënujore. Në grup janë raportuar sistematikisht peshkimi me dinamit, peshkimi me rrjeta afër bregut, peshkimi me kimikate, ndotjet e pafundme përgjatë vijës bregdetare. Gjithashtu janë raportuar edhe peshkimi me dritë natën nga ana e zhytësve të papërgjegjshëm, do të thoja në këtë rast. Përsa kohë ky lloj peshkimi është ndaluar me ligj. Në Shqipëri, fenomeni i peshkimit me lëndë plasëse është sulmi më i rëndë që po i bëhet detit. Ulmi ka arritur të përdor dhe dinamitin. Kjo është vënë re, jo vetëm në detin Adriatik, po dhe në detin jo, që normalisht dihet që është shumë merë më i pasur për sa i përket biodiversitetit. Gjuetia me dinamit ishte një praktike e zakonshme në vitet e para të demokracisë, kur shteti kishte pak ose as pak kontroll mbi detin. Kulmi arriti pas vitit 97, kur institucionet ishin pothuajse inekzistente dhe dinamiti, ashtu si armët, u prapë në masë. Një farë frenimi i kësaj lloji gjuetie ka ndodhur pas vitit 2000, por asnjëherë nuk janë marrë masa serioze. Edhe sot, gjuetia me lëndë plasëse haset në të gjithë vijën bregdetare. Shpërtimi i dinamit natyrisht vjet re ka disa zona që janë zona problematike, kryesorja është zona e Derdhës Bunës, aty edhe në pjesën poshtë, në pjesën e Himarës. Ajo janë 2 zonat më problematike. Këtu jemi në grykderdhjen e Drinit, ose siç e njohin ndryshe peshkatarët, në skalierën e Drinit. Shikoni sjelljen e dyshim të këtyre 2 personave që qëndrojnë mbi skalier si gjysmë të strukur. Ata janë duke vëzhguar me kujdes tufat e peshqive në ujë dhe ulin kokën që të mos i trembin. Sapo tufa afrohet pak me bregun, ata edhin lëndën plasëse. Kjo video është xhiruar me telefon në datë 31 gusht 2018. Të tilla pamje i asim në mes të ditës, në sy të pushuesve dhe të peshkatarëve të tjerë. Këtu jemi në kepin e Rodonit. Personi në dukje peshkatar bën gati dinamitin, ndes fitilin dhe hedh në det.
Një video tjetër është realizuar në bregdetin e Tales në rrethin e Lezhës. Nuk mund të them që janë njerëz pa informuar te kjo pjesë, po duan ta bëjnë. Për sa kohë nuk e ndalon kush, do vazhdoj kjo situatë. Ligji për peshkimin e ndalon zënjen, mbledhjen dhe tregëtimin e peshkut me anë të eksplozivit. Peshkimi me mjete ekskluzive, si dinamiti, me lëndë plase apo me format tjera, helme ose gjëra tjera, përbën jo vetëm shkeljen peshkim, po përbën vepër penale. Dhe duke përbërë vepër penale, domethënë dënohet deri në 2 vjet me heqje lirie. Ligji për peshkimin, neni 128 për zënjen e peshkut me eksploziv, parashikon dënim me gjob nga 1 deri në 5 milion lek. Një gjueti e tilla afër bregut është një dëm i madh për ekosistemin, por ndërkohë, shpërthimet më të rënda janë duke ndodhur edhe në zona të thella, ku këta shkelës shkojnë me mjete lundruese. Vendet më të preferuara janë aty ku ka nije të mbytura. Më tepër tek objektet e mbytura, sepse ne I njohim me koordinata dhe I kemi vizituar disa herë. Në momentin që sa kemi mbritur aty, një barkë e vogël me disa persona të pa identifikuar janë afruar tek zona ku ne ishim dhe u dëgjonin këto zhurma të frikshme. Aty kemi kuptuar që kemi të bëjmë me një lëndë plase, se kjo vala godice vjen si diçka e mbi natyrshme. Këto koordinata që kanë qenë habitate për peshqit, pra aty u riprodhonte gjallëria, pra peshku u riprodhonte, u ndjente I sigurt, kishte ushqim, pra edhe pikërisht në ato zona janë hedhur lëndë plase. Ne I shohim, dikur thonin që përdornin shishe, suko, shumë nga këto gjërat e vogla, kurse tani shohim bidona plastik nga ato 10 kilçit ujit. Pra, nuk përdorin më sasi të vogël, po sasi të mëdha. Pasojat e shpërthimit të dinamitit janë katastrofale. Kushdo që shkon për zhytje, mund të bëhet dëshmitar I këtyre pamjeve, po fundi I detit I ngjan një fushë beteje të mbushur me të vrarë, që në këtë rast janë gjallësat në ujore. Duhet kuptojmë që më shumë se gjysma e peshkut të vrarë me dinamit humbet në det, pasi bie në thellësi, aty ku njerëzit nuk zhyten dot për ta marrë. Është shumë keq. Nuk mund të them vetëm shumë keq, por është jashtëzakonisht shumë keq. Bregdetet duken si të braktisura, duken si ato shkretirat që kemi pa nëpër filma që s'ka asnjë lloj krijesa, asnjë lloj gjëje. Nuk riprodhohet asgjë, është makabër. Gropa, njolla të zeza në fundin e detit, nga plasit, nga këto shpërthimet e lëndëve që hidhen pa kriter dhe konsekvencat në një fjalë janë të ekstreme fare, nuk ka lëvizje gjallërie fare. Në vende të tjera, nuk duken peshqit e vrarë, por krateret e shpërthimeve që kanë kthyer fundin e detit si një zonë të bombarduar. Një vend I djegur ku asalgat nuk rriten më. Është si thua është edhe një bombë në kopshat e Tiranës dhe t'i vrasësh gjithë fëmijët. Dhe s'mund të shpresosh më që pas 20 vjetësh të kesh popullat në Tiranë. Sepse ke vrarë vezët, vrasin vezët, shkatrojnë vezët, peshqit e vegji edhe marrin edhe 2-3 peshq të mëdhenj. Kjo është dinamiti. Varet se ku idhet ky dinamit. Pra në qoftë se shkojnë këtë dinamit, përdorim në grupderdhje të lumejve, që është grupderdhja e Vjos, grupderdhja e Semaj, grupderdhja e Dinamit. Pra në qoftë se përdoren në grupderdhje, ato janë zona që shërbejnë jo vetëm për riprodhim, shërbejnë edhe për ushqim, shërbejnë dhe si nërse dhe si matë. Pra efektet aty do të amplifikoheshin jashtëzakonisht. Pa frikë, kjo lloj gjuetie mund të quhet shfarosëse për gjallësat e detit.
Por, papërgjegjshmëria e këtyre personave ka tejkaluar çdo cak, duke vënë në rrezik edhe jetë njerëzish. Rastet nuk janë të pakta, kur këto shpërthime ka ndodhur fare pranë vendit ku turist apo zhytës po notonin. Jeton Kalaja, një zhytës profesionist, tregon se si është dëmtuar nga shpërthimi me dinamit të kryer nga persona të papërgjegjshëm. Aksidenti ka ndodhur në qershor të 2017-s. Vendosa me shokun tim, duke qenë se kishim fundjavën të lirshme, tham, ti ke vaj shoku im praktiko shumë peshkimin me kallama, gjithashtu dhe zhytje, dhe vendosim që të shkonim në Jalë. Jetoni dhe shoku i tij u futën në det rreth orës 8:30 të mëngjesit dhe filluan gjuetin për gjatë bregut. Janë 3 gjire të vegjël. Sa po kalum atë është një gjip përsëri, është relativisht është i thellë. Nuk është se personat mund të vinë direkt nga bregu të futen ujë. Është i prekshëm vetëm anë skafeve, varkave, mënyrave domethënë alternative, jo nga toka. Duke menduar që këtu është një gjë i mbrojtur dhe nuk vizitohet nga njerëzit, Toni vendosi t'i afrohet bregut për të kërkuar për ndonjë peshk që rri afër shkëmbimeve. Në momentin sa po bëja te kapriole, që i themi që është ai kapërtimi për të kryer zhytjen, fatmirësisht kisha futur vetëm kokën. Dëgjova një shpërthim. Veshi i djathtë më blloku totalisht, por dëgjoja vetëm një gumzhim shumë fort dhe ndjeja si pirje ke pjesa kokës, nga krau i djathtë. Jetoni mendoi se mos dikush me vark kishte ardhur papritur afër tij dhe nuk e kishte parë. Por teksa nxorri kokën nga uji, ai dalloi 2 silueta njerëzish që rrinin në këmbë në breg, të ikur maj shkëmbimeve. Ju afrova dhe fillova duke i bërtit, mos hidhni më, çfarë po bëni kështu se jeni duke na vrarë. Ata e kishin parë. E kishin ditur që në ujë ka një njeri dhe përsëri e kishin hedhur lëndën plasëse. Toni ishte i pajisur edhe me bovën pluskuese, e cila shërben si sinjal për një zhytës që ndodhet aty pranë. Aty ishin 2 individ, një u dukte që ishte moshë si më të madhe dhe një si më i ri. Ky moshë më të madhe tha, nuk je as i gjoti, se je duke hecë me durë edhe me kom jam rregull. As gjak nuk po del as i gjë. Edhe i thash, kur që kemi dëmtuar, vetëm kur kputet në i dorë në i kom edhe kur të lahet deti me gjak atëherë. Dhe debatova, kur një moment ato u acaruna shumë, dhe i thanë, si e ka hallni ti, do që të hedhim edhe i tjetër ty. Në atë moment s'kisha që më bë, absolutisht as lloj gjë, as telefon, as i gjë, bregun më të afërt e kisha me notë, e kisha një orë gjysmë larg. 2 personat nga bregu i thonë që të mos shkojë tek gjiri tjetër, sepse dhe aty po hedhin dinamit. Aty sinqerisht më kapën dridhurat nga frika, se thash këtu qeka sikur janë duke bombardu detin. Nuk është se duke kap peshke dhe ta shesin. Jetoni bën denoncim në prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë, por ende sot, pas gati një viti e gjysmë, nuk ka asnjë rezultat nga ky institucion. Edhe për dënimin e këtyre kriminalëve të detit, politika bën me gisht nga sistemi drejtësisë. Pasi edhe kur shkelësit janë kapur, më pas janë liruar nga gjykatat. Raste ka pasur, 2 raste në Shkodër, në Lezhë, por pastaj ju dini se si funksionojnë gjykatat, edhe prokuroria dhe shpeshherë kalojnë edhe kështu me një këshillim. E megjithse gjuetia me lëndë plase e ka shkundur detin si të ishte një llogore lufte, kjo katastrofë mjedisore nuk ndalet këtu. Peshkimi i paligjshëm ka edhe shumë anë të tjera. Një ndër to është edhe gjuetia e peshkarexhave në zona të ndaluara. Kemi flotë rreth 187 anije të mëdha, anije të peshkimit industrial, dhe rreth 370 anije të vogla peshkimit artizanal. Kjo është flota jonë e ndarë në të 4 portet, për sa i përket anijeve të mëdha, ndërsa për sa i përket këtyre peshkimit të vogël artizanal, kjo është kryesisht për gjatë Bregdetit. Metoda kryesore e gjuetisë që ushtrojnë këto barka është metrata fundore. Kjo nënkupton që në fundin e detit lidhet një kosh i madh rrjete, i cili gryen tabanin ranor për kilometra të tëra, duke u tërhequr nga peshkarexha.
Ky lloj peshkimi është parashikuar që të ushtrohet në ujëra të thella dhe jo afër bregut. Vendimi i Këshillit të Ministrave numër 402, datë 8/5/2013, për shfrytëzimin e burimeve peshkore në det, e ndalon këtë lloj gjuetie në distancë më të afërt se 3 milje detare nga bregu, ose në thellësi më të vogla se 50 metra. Shumë anije peshkimi, qoftë të vendit, qoftë edhe të huaja bile, peshkojnë me mjetet paligjshme, me rrjeta më të vogla që do të thotë shfarrosin edhe peshqit e vegjël. Gjuajnë në zona që nuk është e lejuar të gjuajnë. Gjuajnë në thellësira që nuk është e lejuar sipas ligjit të gjuajnë. Mund të konsultoni dhe me peshkatarët sportiv që shikojnë këtu në sfond, pse nuk mund të kapin më aq peshq si diku, pikërisht sepse këtu afër janë duke peshkuar. A ju po të shikoni, po të fokusoni kamerë, kemi një peshkareç që normalisht dhe me sy të lirë ne shikojmë që është duke peshkuar shumë afër. Dhe gjitha i peshk që mund t'i afrohesh në tilla zone, qoftë edhe për t'u ardhur dhe për t'u ushqyer, nuk do të mundte sepse pengohet nga rrjetat e peshkimit. Kamera e Top Story monitoroi disa zona të Shqipërisë për të parë se sa respektohet ligji për distancën e peshkimit nga bregdeti. Këtu jemi në portin e Shëngjinit, ku disa varka kthehen nga gjuetia dhe të tjera janë duke dalë për në det të hapur. Por, shikoni se çfarë ndodh. Kjo peshkarex, sapo doli nga porti, paralel me plazhin e Shëngjinit, odhi tratën fundore në ujë. Qetësisht dhe pa u nxituar, vijoi të gryente fundin e detit në shkelje të plotë të ligjit. Po flasim për një distancë më të vogël se 500 metra nga bregu, ku thellësia nuk është më e madhe se 10 deri në 15 metra. Dhe gjitha kjo ndodh në vëzhgimin e radarëve, që kanë për detyrë të monitorojnë çdo lëvizje në det. Pamje e tillë do të thotë që ai s'pyet fare për ligjin, sepse e di që s'funksionon, e di që se shef njeri, se ndalon njeri, dhe ai është i sigurt të vjedh në zonën që është ndaluar me ligj, pikërisht në zonën ku peshku depoziton vezët, ku peshqit e vegjël rriten, dhe ai gjuan aty pa frikë. Është njësoj si të vesh, të marrësh, si thua në një dyqan gjërat që s'ka asnjëri t'i ruaj. Në fakt, këto peshkarexa janë të lidhura me një sistem monitorimi online përmes satelitit, dhe gjuetia e tyre e paligjshme mund të zbulohet me shumë lehtësi. Dërgojnë sinjalin satelit, satelitet dërgojnë në qendër dhe çdo moment ti ke pamjen reale se si është situata, ku ndodhen, çfarë po bëjnë, çfarë shpejtësie po lëvizin dhe ku po peshkojnë. Natyrisht kjo është e lidhur dhe me zonat e lejuara, zonat e ndaluara. Radarët janë, sistemi satelitor është funksional, e përsëri deti shkatrohet çdo ditë. Raportimet të tilla vijnë çdo ditë nga gjithë bregdeti i Shqipërisë. Një tjetër video që është raportuar në faqen e grupit Mbrojtësit e detit në rrjetet sociale. Shfaq një peshkarex të flotës së Durrësit që gjuan afër me plazhin e Semanit. Kemi peshkareqën 10 metra ujë, kemi kapur peshkareqën. Leo Durrës. Siç e tregon edhe aparatura në vark, aty thellësia është rreth 10 metër, ndërkohë që ligji parashikonte gjueti mbi 50 metra thellësi. Arsyeja pse këto varka dalin afër me bregun është sepse aty gjuajnë peshq që nuk gjenden në thellësi dhe që e kanë të ndaluar t'i kapin, kryesisht koca dhe levreku. Kjo lloj gjuetie e paligjshme shkakton një masakër mjedisore për detin. Një rast tjetër vjen nga flota e peshkimit të Vlorës. Shikoni me kujdes këto pamje. Barka edhe rrjetën fundore pa kaluar akoma ishullin e Sazanit, brenda gjirit të Vlorës, një zonë kjo e ndaluar për këtë lloj peshkimi. Rezultati duket qartë kur nxirret rrjeta pas rreth 2 orësh. Në mes të peshqve të zënë,
ka edhe kocë me shumicë. Kamera që ka filmuar është në bordin e barkës, ku tregon abuzimin dhe gryerjen që është shkaktuar fundit të detit. Rastet janë një futen në zonat afrohen bregut, janë dënuar disa raste. Tratat fundore që gjuajnë vazhdimisht afër bregut, jo vetëm po shfarosin peshkun, por po heqin burimin e oksigjenit detit. Peshkimi pikërisht mbi livadhet e Poseidonias nëpërmjet anijeve të peshkimit komercial duke përdorur trata fundore. Pra, kjo ka bërë të mundur shkatërimin e tilla zonave dhe këto janë zona që shërbejnë si vend strehime për të vegjëlit, një pjesë e mirë e këtyre livadheve janë dëmtuar. Pra nuk i shikoni më këto livadhe që shiheshin para 10 apo 15 vitesh. Janë pikërisht këto alga që ashtu si çdo bim, përmes fotosintezës, çlirojnë në ambient sasi të mëdha oksigjeni. Ka të njëjtin funksion, le të bëjmë një shembull për analogji me pyjet e Amazonës, që janë përgjegjës për një sasi të madhe të oksigjenit që qarkullon në brendësi të atmosferës. Përveç shkatrimit të livadheve në ujore, një masakrë e ngjashme ka ndodhur me një tjetër organizëm detar, që sot pothuajse është zhdukur. Korali është gjuajtur në një mënyrë që njerëzore. Domethënë hidhnin shina treni në fund të detit edhe i tërhiqnin ato duke e thyer koralin, është si thua të vësh ca tankse me një pyll, ta shtypin tër pyllin dhe pastaj vjen një kombajn, një makineri tjetër që mbledh çat mundet në ato. Kështu është shfrytzuar, aq keq. Bregdeti ynë ka qenë një ndër më të pasurit për sa i përket koralit të kuq. Kjo masakër dëshmohet edhe nga këto pamje të para disa viteve, të shpërndara nga policia, ku tregojnë disa shtetas shqiptar dhe italian të kapur në kontrabandën e koralit të kuq. Kjo tregëti nuk është bërë me sasi të vogla, pasi siç shihet, arkat janë të mbushura me korale. Edhe arrestimet e kryera nga policia e shtetit nuk e zmrapsën dot masakrën ndaj kësaj pasurie të çmuar në ujore. Anije që hynin e dilnin në Shqipëri gjasme për peshkim dhe transportonin dhjetra mijëra dollar korale. Korali kuq konsiderohet ndryshe edhe si diamanti i detit. Ai përdoret kryesisht në krijimin e bizhuterive të luksit, të cilat kapin shifra marramëndse. Vlera e koralit sot arrin në $1.000 për gram. Ndërkohë që në ankande të ndryshme, bizhuteri të tilla kapin shifra deri në $200-250.000. Nuk është çudi që këto objekte të cilat i mbajnë sot më të pasurit e botës, të jenë bërë me koralet shqiptare, të shitura kontraband. Aktualisht, sa herë dëgjojmë fjalën korale, mbetet vetëm të themi që dikur i kemi pasur edhe në Shqipëri. Ka edhe forma të tjera peshkimit të paligjshëm, që në pamje të parë nuk na bëjnë asnjë përshtypje, pasi jemi mësuar t'i shohim çdo ditë. Këto janë varkat artizanale, të cilat edhin rrjeta përgjatë bregut. Më i përhapuri dhe më masivi është ajo më e thjeshta, është peshkimi me rrjeta afër bregut, e cila ka për fat keq ka dhe një shtrirje shumë të madhe në gjithë bregdetin. Në moment që ti futesh nga bregu, mjafto të bësh 200 metra në drejtim të thellësisë dhe mund të shikosh pa frikë 1, 2 ose 3 rrjeshta me rrjeta. Ky është një gardh i padukshëm që qëndron në ujë. Dëmi është kolosal. Pavarësisht se kushdo që e shikon me sy të lirë, nuk i bën përshtypje. Nga rezulton që janë rreth 500 barkat vogla që gjuajnë gjatë gjithë bregdetit, me leje dhe pa leje. Varka të tilla zaptojnë me rrjeta gati 1 kilometër bregdet çdo ditë, pasi secila prej tyre hedh në ujë 3 ose 4 rrjeta me gjatësi disa qindra metra. Kështu, çdo ditë në bregdetin ton prej 362 kilometrash hidhen 500 kilometra me rrjeta.
Vështirë se mund të dalësh në një plazh dhe të mos shohësh varka të tilla. Ligjërisht, një gjueti e tillë lejohet vetëm në distancë jo më të vogël se 300 metra nga bregu. Por ajo çka praktikohet në terren është tjetër gjë, pasi rrjetat i vijnë bregut zigzag, duke filluar që nga rëra e plazhit. Në të tilla thellësi, çfarë shohim zakonisht? Pra shohim larvat. Pra larvat zakonisht nëse marrim sparidë për shembull, popullojnë në zona që kanë thellësi kufizuar, që shkojnë 5-6 metra, maksimumi 10 metra. Dhe të tilla zona janë ato që popullohen me larva, pra me individ që nuk kanë arritur pjekurin seksuale për të riprodhuar. Dhe nëse bëjmë peshkimin në tilla zona, normalisht mundësia për të kapur individ që nuk e kanë arritur për të riprodhuar është shumë e lartë. Një peshkim i tillë, i pa monitoruar dhe pa kontrolluar në Bregdet, sipas ministrisë, vjen si pasojë e mungesës së numrit inspektorëve dhe mjeteve në dispozicion. Ne kemi inspektorët të cilët ndrojnë kryesisht në portët e peshkimit, janë pikat të bazë. Pjesa tjetër pastaj në zona të caktuara kërkon kohën e vet për të vajtur për të arritur. Bregdeti shqiptar është shumë i gjatë dhe monitorimi ose ndjekja e kësaj zone kërkon kohën e vet. Për ta kuptuar më mirë situatën, le të marrim si shembull që nëse dikush raporton një shkelje në një plazh të Divjakës apo të Semanit, inspektori më i afërt ndodhet në portin e Vlorës. Atij duhet minimumi 2 orë që të arrijë në vendngjarje, gjithmonë nëse ka makinë. Kjo situatë e ka lënë sot Bregdetin si një mall pa zot, të cilin mund ta grabisi kush të dojë. Por, edhe nëse i mirëkuptojmë inspektorët e peshkimit, pasi nuk kanë me çfarë televizin për gjatë bregut, ata nuk ndryjnë as kur peshkimi paligjshëm ndodh pak metra larg në zyrat e tyre. Ligji parashikon që asnjë lloj peshkimi nuk lejohet në territorin e të gjitha porteve detare, pra aty ku janë vendosur inspektorët. Por shikoni këto pamje të filmuara në portin e Durrësit, rrjetat po hidhen ngjitur me murin e portit. Një situatë e ngjashme ndodh edhe në Shëngjin. Një tjetër vark po i bën bllokadë hyrjes së portit në njëri cep në tjetrin. Rrjetat kanë deportuar deri në brendësi të portit, një shkelje flagrante përpara autoriteteve portuale. Madje, ka nga ata që futen brenda portit me pushk ujë për të gjuajtur gjallësa në ujore. Kjo praktik është totalisht e paligjshme, jo vetëm sepse brenda portit peshqit gjejnë stre, por gjithashtu për arsye sigurie. Zhytësi mund të bëhet edhe burim aksidenti, pasi mund të dëmtohet nga mjetet lundruese që hyjnë e dalin nga porti. Peshkimi artizanal në bregun e detit është lënë sot jashtë çdo kontrolli. Gjithkush që e ka shtëpinë afër me detin apo ka një restorant në breg, mund të blejë një rrjet dhe t'i vendos detit gardin e tij personal. Gjuajnë shumë me rrjeta afër bregut, që unë me sa di në vendet e tjera të perëndimit nuk lejohet, për shumë arsye të gjuhet afër bregut, qoftë për shtimin, qoftë me mendu dhe për disa vite më vonë. Këtu nuk ka kritere, nuk ka kontrolle. Kjo është fatkeqësi që nuk e di kur të rregullohet ose do të rregullohet apo jo. Janë të gjyt me helme, me rrjeta, me një rrjet të himët që nuk e lejon peshkimin, peshkun të rritet, një këtu vetë rrjeta afër 100 metra larg bregut vjen rrjet. Por, bregu i detit nuk është futur në gardh vetëm nga rrjetat. Aty gjejmë edhe struktura fikse
që quhen stavnik. Janë ngarë në det për t'i bërë prit peshqve dhe për ta drejtuar lëvizjen e tyre në disa kosha të vegjël, prej nga ku nuk dalin dot më. Bregu është plot me labirinte të tilla. Struktura fikse gjenden edhe në grykat e lumenjve, në të cilat çdo lloj peshkimi është i ndaluar. Por, pavarësisht ligjit, sot grykat e lumenjve janë vendet më të preferuara të peshkimit në shumë forma të tij. Është zona që mbahet në monitorim nga ana e inspektoriatit, por jo 24 orë, nuk mund të arrihet dot 24 orë që të. Kjo do të thotë që inspektorët e peshkimit sot punojnë vetëm në orarin zyrtar të administratës, duke marrë punën në orën 8 dhe duke mbyllur në orën 4 të pasdites. Oraret kryesore kur bëhet peshkimi i paligjshëm janë para lindjes së diellit dhe në perëndim të tij. Pikërisht, atëherë kur inspektorët, ose më mirë të themi shteti, nuk është prezent. Një zgjidhje për këtë situatë, gjithsesi, na premtohet nga ana e zëvendës ministrit, zotit Roland Kristo. Sipas tij, bregdeti shqiptar parashikohet të ndahet në disa zona. Secila zonë do të ketë një numër të caktuar varkash të lejuara dhe do të menaxhohet nga shoqatat e peshkatarëve, të cilët edhe do ta ruajnë detin. Pra i thuhet, ju 30 barka të vogla, mjetë lundruese të vogla, keni këtë zonë, nga grupderdhja e Bunës deri në grupderdhjen e Drinit, poshtë Drinit vjetër. Kjo është zona juaj, numri është kaq, ju keni të drejtë dhe ta ruani, ta mbroni dhe keni parasysh që kjo është pjesa ku ju me cilën do të mbani veten me bukë ose do të bëni biznes. Mjaftojnë të shkelje që përmendëm deri tani për të kuptuar për masat e masakrës që po i bëhet detit. Por kjo katastrofë shkon edhe më tej. Një praktik tjetër e paligjshme është gjuetia natën me pushk ujë dhe me elektrik dore. Në vendimin e Këshillit të Ministrave numër 402 për menaxhimin e burimeve peshkore, ndalohet gjuetia me pushk ujë gjatë natës nga perëndimi deri në agim. Por mjafton të dalësh në orët e vona në Bregdet dhe i shikon këto xixëllonja të ujit që patrullojnë fundin e detit pa pushim me orë të tëra. Drita i bën peshqit të verbohen dhe të qëndrojnë pa lëvizur. Të vrasësh peshq në këtë mënyrë nuk është më gjueti, por një masakër në ujore. Paligjshmëria nuk qëndron vetëm në faktin se ku zhvillohet peshkimi dhe me çfarë mjetesh, por edhe tek peshkimi i specieve të ndaluara. Gjatë bregut të Karaburunit, shohim shkëmbinj të coptuar me mjete të forta, siç e kiç dhe dalt. Në këto copa shkëmbi, që duken si të shpuara tej për tej, dikur kanë jetuar gur shpuesit, ose e njohur ndryshe si Dateri. Një molusk i ngjashëm me midhjet që është në rrezik zhdukjeje. Në pjesën e shkëmbive gëlqeror ku grumbullohet Dateri pafundësisht që pastaj tregtohet nëpër restorante, është kthyer një gurore ku ti shef për gjatë gjithë vijës, shef shkëmbi të coptuar për të nxjerrë Dateri. Ngjyra e bardhë e shkëmbijve të thyer në ujë tregon që ky shkëmb është goditur vetëm pak ditë më parë. Aty duken qartë vrimat e shpuara në shkëmb që tani janë bosh. Daterit janë marrë. Janë organizma që filtrojnë ujin nga gjitha element ndotës. Dateri është një gjallës tepër e veçantë, pasi duhen nga 15 deri në 35 vite që ajo të rritet. Në një copë shkëmbi të tillë, ku mund të nxirren më pak se 4-5 dateri të rritur, janë vrarë me qindra individ të vegjël, duke zhdukur kështu gjeneratën e re të kësaj gjallëse. Dateri i konsumohet është fakt, besoj asnjë nuk e mohon. Huajt kujtojnë se në Shqipëri është normale të hanë dater në për restorante. Ndërkohë që është ndaluar me ligj, edhe ne kemi parë dhe reklam që keni dhe dater këtu në restorantin tonë, që sharake, domethënë. Këto pamje nga restorante të ndryshëm tregojnë qartë se dateri ofrohet sot për klient në mënyrë të hapur, pavarësisht masave ekstreme që parashikon ligji.
fillon nga 1 milion deri në 5 milion lekë të reja, plus mbylljen e restorantit ose dyqanit për 6 muaj. Në rast përsëritje, pastaj mbylljen e përhershme. Reklamat për pjata me Dateri postohen çdo ditë në rrjetet sociale. Pothuajse në të gjitha vendet e mesdheut, përveç Turqisë, Dateri është i ndaluar me ligj. Por, në këto vende, ligji nuk është vetëm në letra. Atje fajtorët kapen, gjobiten dhe madje futen në burg. Një tjetër aspekt i shfarosjes së peshkut nuk ka të bëjë me specie të ndaluara, por me peshkimin e peshqve të vegjël në masën që lejon ligji. Tabela që parashikon masën e lejuar të çdo lloj peshku është e miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave. Për ta ilustruar këtë lloj abuzimi, ne morëm një shembull konkret. Peshku koc e ka masën e lejuar 20 cm. Pëllëmba e njeriut është afërsisht 21 cm e hapur. Por, në dyqane siç e shikoni, shitet kocë e egër, e cila nuk është as sa gjysma e pëllëmbës së njeriut. Kjo është një praktikë që ndodh edhe me llojet e tjera të peshkut, levrek, barbun, merluc e shumë të tjerë. Shkretimi i detit vjen edhe nga kjo gjuetie e paligjshme, e cila sipas ligjit dënohet me gjob nga 100.000 deri në 500.000 lekë. Përmendëm vetëm disa nga metodat e peshkimit të paligjshëm që janë më kryesoret, pasi ka edhe të tjera. Gjuetia me kimikate ose me energji elektrike janë disa metodat të tjera shfarosëse. Jemi në bregdetin e Karpenit, kemi konstatuar ngordhje të produkteve peshkore, i llojit qefull. Nga ana e Inspektoratit të Peshkimit janë marrë masa për verifikimin e kësaj situate. Për këtë arsye, nga ana jonë janë marrë mostra të produktit të ngordhur, i cili do të çohet për analiza pranë ISU për të qartësuar shkaqet e ngordhjes së këtij produkti peshkor. Dyshimet paraprake mund të flitet për ndonjë helmim ose ndryshimi i temperaturave të menjëhershme. Si një pasuri kaq e madhe, vendit tonë, ajo humjen më të madhe ose dëmtimin më të madh e ka pas në sasinë popullimin e peshkut. Por, le të ndalemi pak tek peshkimi sportiv dhe rekreativ, ai që bëhet për pasion dhe për shlodhje. 3 janë shkeljet kryesore që sot për sot vjen re tek ky lloj peshkimi. Mos respektimi masës, mos respektimi i sasisë së zënë, dhe më pas, shitja e peshkut të zënë në restorante. Në bazë të ligjit, në fakt, kjo është maksimumi 1 kallam dhe 3 kile në ditë, kaq të parashikon ligji. Ne, me të drejtën, nuk kemi marrë në atë shkallë me peshkimin në shlodhës herëtus. Kemi pasur, si thua, pjesën më të rëndësishme që ka të bëjë me peshkimin tregtar, industrial apo artizanal, që është pjesë më e rëndësishme, duke ndoshta anashkaluar në një farë mënyrë edhe peshkimin në shlodhat e rrethus. Është një gjë që do të shumë shpejt do t'i vijë radhat, merrem edhe me të. Në këto pamje, duket qartë që kur peshkatarët sportiv në raste të rralla qëllojnë në tufa peshqish, ata nuk ndalojnë së peshkuari duke nxjerrë me 10 kilogram peshk. E gjithë kjo situatë është shkaktare për varfërimin e skajshëm të ekosistemi detar sot në Shqipëri. Mund të thuhet që jemi drejt pikës së moskthimit. Sepse normalisht kur shkohet për të shkatëruar diçka, ka një pikë që në qoftë se kalon atë pikë, atëherë nuk mund të rekuperohet më dhe të rikthehemi përsëri në atë biodiversitet që karakterizon atë zonë.
disa lloje peshqish tashmë nuk gjinden më në ujërat tona ose janë shumë afër zhdukjes. Një prej specieve është blini, ose blini Adriatiku që shkonte migronte, ngjiteshte deri lart. Ngritja e këtyre kurtheve, pakete sidomos në brugderet e luneve, kanë bërë të mundur që tashmë ngelet një histori e së shkuarës, që të flasim për blinin. Pasojat shkatrimtare në det janë vërtetuar edhe nga një studim që aktualisht është duke u kryer në zonën e Karaburunit dhe përreth ishullit të Sazanit. Dhe jemi duke realizuar një farë monitorimi, një farë censusi. Rezultatet tregojnë që në një farë mënyre jemi duke shkatëruar në mënyrë masive. Pra, nuk po shohim aq specie sa që mendohet të shihim. Nga një biodiversitet i pasur me qindra lloj peshqish, pajisja monitoruese që qëndroi në ujë gjatë gjithë ditës arriti të kapë vetëm 2 apo 3 lloje. Dhe u vure fatkeqësisht që pollshmëria për këto 2-3 specie që u panë që nuk ishin as specie subjekt peshkimi, ishte relativisht e ulët. Dëmi është i madh, por edhe shpresat për një rikuperim janë të pakta nëse politikat nuk ndryshojnë. Kërkon një 7 ose 10 vjet të ruhet mirë që të rigjenerohet. Gjë që me këtë lloj mentaliteti dhe me këtë lloj respekti që i bëhet detit tek ne, prapë është shumë e dyshim që mund të rihabilitohet, sepse pyetja vazhdon keq. Deti është aty dhe do të vazhdoj të jetë. Por nëse kjo masakër nuk ndalon, shumë shpejt, do të kemi thjesht një shkretëtir poshtë dallgëve. Një ndërhyrje drastike duhet bërë sot, pasi nesër mund të jetë shumë vonë.